Kontrata e lidhur me 26 tetor nga bashkia Shkodër me subjektin fitues Alp Konstruksion siguron investimin që bashkia Shkodër po realizon për rikonstruksionin e plot të rrugës së Paqes dhe rrugës Besa Shqiptare, dy rrugë që lidhen me njëra tjetrën, këtu në atë zonë që në fakt në Shkodër një e njohim si Mahalari. Ka qenë një kërkesë e vazhdueshme prej 30 vitesh në fakt këtu nuk është investuar. Ne po bëjmë të mundur që me faza, dhe kjo është faza parë që ne do të plotësojmë gjithë infrastrukturën dhe më pas edhe ndriçimin rrugor, nënkupton në rikonstruksionin apo ndërtimin e plot të infrastrukturës nëntokësore, kanalizimin e ujrave të zeza mungon, nuk ka, këtu jemi në një zonë me grupa septike, lidhjet me familjarët, kuptohet nyjat lidhse me infrastrukturën e kanalizimeve të ujrave të zeza me qytetin e Shkodrës, uji pishëm pa diskutim, edhe këtu do të bëjmë një rikonstruksion dhe një linjë të re të furnizimit me ujë të pishëm, vendosjen e macave dhe kanalizimin e ujrave të bardha, asfaltimin pa tjetër dhe sinjalistikën rrugore. Kuptohet që investimi është një investim i rëndësishëm. Ne sa po kemi nisur dhe do të doj sigurisht kohën e vetë për të realizuar. Do punoj me ritëm. Duhet falenderoj të gjithë banorët e kësaj zone të cilët kanë pasur durimin. Në fakt, disa që i kam takuar edhe në vazhdimësi këto ditë, kanë shprehur atë që në fakt në çdo herë për 30 vite kjo ka qenë një kërkesë. Unë jam shumë e kënaqur që ne bëjmë të mundur që në vitin 2020 me fondet që ne kishim planifikuar të mbajmë premtimin. Të bëjmë atë që në fakt ishte një nevojë e kësaj lagje që vetë banorët e kanë vendosur. Bashkëqeverisja nuk do thot asgjë tjetër përveç se kësaj që ne po bëjmë. Që do thot kur njerëzit angazhohen dhe bëhen bashkë të kontribuojnë për të njëjtën publike, ne administratorët vendor duke përdorur me eficiencë fondet të bëjmë të mundur që të plotësojmë atë që është nevoja për shërbime. Infrastruktura rrugore është pjesë e rëndësishme. Në qoftë se për çdo që vjen këtu, kupton që kjo është një lagje e re, vërtet, ka 30 vjet që banorët kanë ndërtuar shtëpitë veta, por që nuk ka lidhje me qytetin për shkak të mungesës totale të shërbimeve dhe infrastrukturës. Prandaj, përmirësimi i këtij investimi që ne realizojmë është i mirë jo vetëm për këtë zonë, por është i mirë edhe për të gjithë pjesën tjetër me të cilën kjo lagje lidhet. Dhe kam fjalën për Rusin, e kam fjalën për lagjen numër 2, e kam fjalën për zonën tek policia, e kam fjalën për të gjithë territorin, sepse kjo zonë duke qenë pjesë zemër e kësaj lagjeje do të jap impaktin e vet. Ne pretendojmë që të vazhdojmë investimet në këtë zonë, sepse imagjinoni bëhet fjalë për një zonë ku infrastruktura e ndërtuar nga vetë banorët nuk shoqërohet me atë që do të duhet të ishte infrastruktura që e mira publike, fondet publike duhet sigurojnë. Kanë munguar investimet për këtë, unë jam shumë e kënaqur që bashkia Shkodër e bën të mundur në saj të investimeve me të ardhurat e veta.